Autoriteti kombëtar i ushqimit ka pezulluar nga detyra dy inspektorë të tij pas dyshimeve se kishin marrë rushvet nga një subjekt tregtar në Durrës për të neglizhuar përgjegjësitë e tyre. Në rastin e fjalë ka të bëjë me kontroll të ushtuar nga dy inspektorët e autoritetit kombëtar të ushqimit pranë një lokali në Durrës, ku kanë verifikuar kushtet e sigurisë ushqimore, kushte këto që kanë të bëjnë me ruajtjen dhe përgatitjen e ushqimeve. Kontrolli ushtruar është denoncuar në media, ku është bërë publike dhe shkelja detyrës nga ana inspektorëve, të cilët dyshohet se kanë marrë 10.000 lekë reja rushvet. Gjatë kontrollit, dy inspektorët kanë zbuluar një mangësi në kushtet e sigurisë lokalit dhe me sa duhet kanë qenë të gatshëm të anashkalojnë gjobën e parashikuar për këtë rast në këmbim të rushvetit. Pas publikimit të këtij rasti, autoriteti kombëtar i ushqimit ka njoftuar pezullimin nga detyrat e dy inspektorëve deri në marrjen e masave të mëtejshme pas hetimit administrativ të kësaj shkelje. Këtë vit në Durrës, largimi nga puna i punonjësve të administratës publike për shkak të shkeljeve në detyrë ka prekur dhe institucionet e tjera, ku më së shumti kanë rënë në sy zyrat e regjistrimit pasurive të paluajtshme dhe agjencisë legalizimeve, urbanizimit dhe integrimit të zonave të ndërtimeve informale.